Pas suksesit kundër Andorrës, atmosfera në kampin kuqezi është përfshirë nga entuziazmi dhe analizat për hapat e radhës. Trajneri Silvinho, futbollistët, presidenti Armand Duka dhe tifozët vazhdojnë të bëjnë llogari për të kuptuar se cilët të mund të jenë kundërshtarët e mundshëm të Shqipërisë në fazën e play-offit. Një ndeshje e parafundit kuqezit kanë siguruar matematikisht një vend në sfidat e marsit, megjithatë mbetet ende për të përcaktuar vazoja e shortit. Në këtë kuadër, sfida ndaj Anglisë me 16 nëntor merr një rëndësi të veçantë, edhe pse një mision sfidues, Shqipëria do të synojë të marrë pikët e para historike ndaj tre luanëve, pasi deri tani nuk ka arritur të marrë asnjë pikë në përballje me ta. Megjithatë, kjo periudhë ka treguar se skuadra kuqezi është e aftë të thyej tabu të rëndësishme. Aktualisht, duke u referuar rënditjeve momentale, Shqipëria pozicionohet në vazën e dytë, një status provizor që mund të ndryshojë pas ndeshjes së fundit. Një fitore ndaj Anglisë do të forconte qëndrimin në këtë vazë, duke e pozicionuar skuadrën më mirë për shortin e play-offit. Nëse Shqipëria do të rënditet në vazën e dytë, kundërshtarët e mundshëm mund të jenë Maqedonia e Veriut, Islanda, Bosnjë-Hercegovina ose Kosova, me avantazhin që ndeshjet e para kuqezin do të luhen në shtëpi. Megjithatë, dinamika e rezultateve të ardhshme mund të ndryshojë këtë panoramë. Nga ana tjetër, në bazë të rënditjes së FIFA-s, ekziston mundësia që Shqipëria të pozicionohet në vazën e tretë, çka do të sillte rival të fortë si Skocia, Çekia apo Slovakia. Në këtë skenar, ndeshjet e para të play-offit do të luhen në transfert.